Me konferencën shkencore globalizmi dhe paqja organizuar nga Universiteti Luarasi me rastin e marrjes së titullit të papës dhënë kryegjyshit botëror Edmond Brahimaj. Thank you.
Të nderuar përfaqësues të komuniteteve fetare në vend. Të nderuar diplomat të akredituar në vendin tonë. Të nderuar përfaqësues të institucioneve qendrore dhe arsimore në vend. Të nderuar profesor akademik. Të nderuar pjesëmarrës. Mirë se erdhët në këtë faltore, ku paqja dhe gëzimi do të na shoqërojnë gjatë gjithë kohës. Ftoj shenjtërinë e ti, Haxhi Dede Baba Edmond Brahimaj, në fjalën e ti të mirë se ardhjes në programin Konferencë Artistike Shkencore, Globalizmi dhe Paqja. Mirë dita të gjithve, me emrin e Zotit, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Të nderuar klerik, bektashi, dervishe babalar, të nderuar përfaqësues të komitete fetare ortodoks, katolik, protestant, musliman, të nderuar përfaqësues diplomatik të akredituar në Tiranë, të ndërtuar zyrtar të lartë të shtetit, artist, akademik, miq të kryqëshatës botërore bektashiane. E nderuara drejtoreshe liceut artistik Zonja Kornikaj, e ju orkestër e kori mrekullueshëm i liceut artistik Jordan Misja, jam i nderuar e falënderues për secilin prej jush, që prej angazhimeve të fund vitit gjetë kohën dhe mundësinë për të qenë pjesëmarrës në këtë event të promovimit të harmonisë fetare, paqes e vlera njerëzore. Ndaj dua të ndaj me ju miq të pranishëm këtë aktivitet si një dhuratë e qetësimit të shpirtit e lartësimit të vlera për fund vitin. Ta duam Zotin, ta duam vllazërin në besim, ta bashkëndajmë atë që të pronë me njëri tjetin e në thelbë ta vlerësojmë njerin. Njeriu nuk është armiku ynë, është vllai ynë. Njeriu është sabota e tërë, është përmbledhur i gjithë botës dhe është një botë. Ai që vret njerin, ka vrarë tërë botën e bashkë me botën edhe vetë veten. E pra, nuk është detyrë lufta me vrarë njerin, është krim i rëndë ndaj njerëzimit dhe Zotit. Detyrë lufte është me vra armikun, po duhet të dëlluar se cili është armiku që duhet vrarë. A ka armik njerëzimi që edhe sot vazhdojnë luftat e përgjakshme? Jo. I vetëmi armik është vetë vetja, është egoja, është mendjemadhësia, mendësia prapambetura, pangopsia dhe lufta për kushtet. Ndaj apeli sotëm shkon dhe kufive, për te kufive të vendeve të tjera, që ende kërcënohen nga luftrat Ukrainë, Afganistani e shumë shtetet pavarëve që luftojnë duke deru gjak për mbrojtjen teritoresh. Mos, ndani këtë gjak deri vlevrasje, po shkatroni rinë, po shkatroni familjen, po shkatroni gjeneratat të tëra. Thirja e lutjet drejtohen tek i madhi Zot. Mbron njerin, jepi fuqi shpirtërore dhe të dërgoj komandante të ditë e ti të dituris, përvojtësis, mjaftimit, durimit, bujaris dhe turpërimit. Bota si shenjë komësie quan gjuhën, bota si shenjë komësie quan gjuhën dhe gjakun. Mirë pas njëra nga këto, nuk mund të jetë një shenjë e vërtet komësie për njeriun, sepse njeriu ku lind nuk sjellë me vete as gjuhë, as komësi, por vetë rritja jam sonë. E nëse do të përzjedh dy gjakra, gjakun e një shqiptar dhe një të huaj, ata do të bashkohen e nuk do të qëndrojnë të ndarë. E pra, askush për Zotin nuk mund të përçaj e të gjithë jemi në dorën e Zotit e jo të robit. E mandoj Zotin madh, i dha mendimin, gjykimin dhe bëri të denjë e të pavarur, i dha gjithë mundësit për të qeni përsosur,
si bërthama e bërthamës së botës. Por njeriu e keq përdori, e shfrytëzoi, e nulesoi, nuk di ta mbante. E ndërsa kërkoi hulumtim në të gjithë universin, u shua pa e kuptuar që vetë universi ishte ai. Të nderuar, të ftuar të mi, e të gjithë ta falnerojme. Zotit na sjelli mirësin, begatin, për të nxitur respekt tek vetja, e mandej marrëdhëniet me të tjerët. Është e kohë të presim që kjo botë të ndryshoj. Bota është një det i thellë, e me vese lartë forta, e se cili nga ne duhet kujdeset që në varkën e tij të mos hyj ujë e të përmbytet, po duhet të dalë e të forcoj velat për të përballë dalgëve të forta. Perëndinë e gjem tek njeriu i mirë, e nuk do ta gjem të kërkojmë në vende të tjera të ndryshme. Sepse besimi është drejtësia, e drejtësia është pastrimi i vesëve të hija dhe pajisja me moral të mirë. E nëse një person nuk është vllai yt në gjak, e besim është vllai yt në njerëzim. Duaje, ndihmoje, respektoje, jep një dorë kur të ka nevojë, dhuroj paqe. Ndryshimi me hapat shpejt të globalizmit po na bën që vlerat njerëzore të humbasin. E në lider fetar nuk mund dhe nuk mund të lejojmë që kjo gjë të ndodhë. Ishte pikërisht ky qëllimi i fjalës time për eventin e sotëm. E në përfundim ju uroj festat e fund vitit për vllazërin ton të krishterë, krishtlindjet gëzuara, e për vitin e ri me vllazëri, paqë, besim, durim, përkushtim ndaj njëri tjetrit, familjes e shoqërisë. E së fund vitit nuk mund ngoj falënderimet për bashkëpunimin e komitetit fetare gjatë këtij viti që po lëm pas. Falënderimet për bashkëpunimin me institucionet qendrore e vendore të Republikës së Shqipërisë. Falënderimet për bashkëpunim me profesorët diplomatik të akredituar në vendin tonë. Falënderimet për bashkëpunim me Universitetin Luarasi, me profesorët e nderuar pjesëmarrës në eventin e sotëm. Falënderimet për drejtoreshën e Liceut Artistik Jordan Misja, zonjën Etleva Nikaj, për organizimin e këtij eventi artistik kulturor në Shlënës. Falënderimi për himnin e orkestrës Udha Bektashiane, e kompozuar nga Arni Mula dhe aranxhuar nga Endri Sina. Falënderimi për këtë orkestër mrekullueshme me të rinjë të reja që po japin copëza të ndjera të shpirtit të tyre me kitarinë artistike që po paraqesin sot. E në përfundim, falënderimi për gjithë ju, miqtë e dashur të kryeshat zbotërore Bektashiane, që shfaqin interes dashamirësi ndaj nesh, jo vetëm sot, por gjithë këtyre viteve, duke ju falëndëruar nga zemra, qofshi dritë dhe Zoti na bekoft gjithëve. Amin. Ftoj Zotin Etem Ruka, doktor profesor dhe rektor i Universitetit Luarasi në fjalën e tij në këtë event. Shumë faleminderit. I dashur Baba Mondi, të nderuar klerik, të nderuar miq, jemi mbledhur sot në këtë aktivitet magjik, që në thelb, në zemër, ka një çështje të madhe, që është paqja. Paqja kundër dhunës. Toleranca kundër intolerancës. E mira kundër të keqes. Historia e njerëzimit është mirë vjeçare, është historia e luftrave dhe e paqes. Dhe luftrat, dhuna, nuk bën gjë tjetër, veçse merë jetë njerëzish. Nëse mund të bëjmë një udhëtim imagjinar se si kanë ndryshuar vijat që ndajin perandorit kombet, në qoftë se i bjem shekujt në pak sekonda, do të kujtojmë që ato vija kanë kushtuar miliona e miliona jetë njerëzish. Në fakt,
të gjitha shkrimet e shenjta, gati 2400 vite para lindjes së Jezu Krishtit, kanë folur për paqë. Të gjitha librat e shenjt, të gjitha fevet, të fevet të mëdha, se besime fetare ka rreth 10.000 në botë, por gati 75% e popullsisë së botës janë musliman, që duan, adhurojnë islamin, janë të krishterë, është budizmi, dhe në një fet tjetër. Dhe të gjitha këto libra kanë gjithë për bashkët, dashurin për njeriu, transmitimin e mesazhit të paqes. Ka patur plot filozofiqi, filozof të cilët janë marrë me trajtimin e paqes. I pari që kam lexuar dhe më ka pëlqyer ka qenë Shenjti Agustin në vitin 1420, i cili ka folur për paqen në qytetin e Zotit, që është një paqe universale e botës hamshuar, dhe për paqen në qytetin e tokës, që është me plot mangësira, nga lakmia, ambicia, pushtetet, vjedhja pasurive, pabarazitë sociale. Emisioni i besimeve fetare është një dhe një i vetëm. Ta duam paqen, ta ushqejmë paqen çdo ditë. Dhe secili prej nesh, pavarësisht se ka apo nuk ka funksion, mund të kontribuojë për paqen. Mund të kontribuojë për harmoninë. Mund të kontribuojë për të mirën. Dhe paqja nuk është thjesht mungesa e luftës. Paqja është një koncept shumë më i gjerë se sa kaq. Qenia njerëzore ka nevojë të jetë në paqe me vetë, të jetë në paqe me familja, të jetë në paqe me komunitetin, të jetë në paqe me kombin e vetë, të jemi në paqe edhe me të tjerët që mendojnë ndryshe nga ne. E tha shumë bukur, Baba Mondi, ne vim në të jetë si qenjet përkryer, të gjithë ëngjë, pa mëkate dhe nuk mbajmë përgjegjësi për ato që kanë bërë të tjerë. Problemi është që këtë frym ta çojmë përpara. Është shumë e rëndësishme. Ndaj vlerësoj shumë që sot në këtë odean të shenjt, kaj të bukur, ne transmetojmë pikrisht të frymë. Frymën e tolerancës dhe të paqes. Është pasuri e madhe kombëtare kjo që kemi ne shqiptarët, që kemi të gjitha besimet fetare dhe që dim të respektojmë aq bukur njëri tjetrin, të gëzohemi për festat e njëri tjetrit.